Presidenti Rus Vladimir Putin ka shkarkuar generalin që dështojnë ofensivën në Vuledar. General Koloneli Rustam Murodov u shkarkua nga posti i tij si komandant i qarkut ushtarak lindor dhe u hoq nga komanda në Ukrainë vetëm 7 muaj pas emërtimit të tij. Muradov ish komandanti forcave ruse në Siri dhe më pas kreu i kontingjentit parashëruajtës në Nagorno-Karabah, u shkarkua pas një ofensive të dështuar në lindjet e Ukrainës. Në shkurt të këtij viti, Muradov kishte dërguar ushtrinë në fushat e minuara dhe në zjarrin e arterjes ukrainase në Vuledar, duke humbur dy brigada elitare marinash dhe 103 pajisje, përfshirë 36 tanke sipas llogarive të Oryoks në 3 ditë. Në të njëjtën kohë, forcat ukrainase kishin humbur vetëm 20 pajisje të rënda ushtarake. Në këtë betejë që i kushtoi shumë shtrenjtë Putinit.